po ashtu ne harrojmë dhe duke qenë se jemi futur në atë gjumin ton letargjik prej 30 vitesh, duke menduar që asgjë nuk ndryshon. Në fakt, për shembull, nëse ne do kishim një shoqëri që reagon ndaj këtyre, ndaj gjuhës urrëties, ndaj e cila rrjedh nga politikanët, por edhe gjenerohet nga nëna përmes rrjeteve sociale, sigurisht mund kishte një lloj ndryshimi në shoqëri. Politika do të ishte në presionin për të bërë ligje më të mira, për të qeverisur më mirë. Duke qenë se ne nuk reagojmë, atëherë politikanët janë më të më të lirshëm për të bërë si të duan ata. A gjatë javës fundit ka pasur një reagim masiv në rrjetet sociale për disa një rast dhune në një qytet afër Tiranës. Pastaj e pam çfarë pasoi arsolli ky reagimi qytetarëve, pra do të thotë që kur qytetarët reagojnë, patjetër që edhe politika i përgjigjet.